është projekti historisë së Kosovës. Kur pritet të bëhet, të botohet, ka nis puna Kogjamoti, çka ka në këtë lloj projekti? Edhe ajo është një ndër projektet më të mëdha të Institutit të Historisë dhe në projektet e mëdha ka dhe presim dhe rezultatet e mëdha. Është projekt disa vjeçar që ka filluar në ndoshta 6-7 vite dhe presim rezultatet pjesa e parë se është libër goxha voluminoz që t'i ka lënë mbi 3000 faqe në tërësi e që është ka lënë për filtrat e ndryshëm e që presim vitin mbranda vitit të dalë pjesa e parë e këtij studimit pra nishti dhe dyshi i historisë së Kosovës e në gjysmë vjetorin e parë të vitit arshëm presim që të dalë edhe botimi 3 dhe 4, për shka studiusit janë të thirur për ta përfunduar edhe në këtë periud kohore. Sa studius janë angazhu për me umarë me këtë historitë Kosovës dhe nga cëla periud njësë së shkruar e kjo histori? Periud dhe a historisë e Kosovës njësë fillon të shkruat që nga antikiteti deri të shpallja, akti i shpalljes e pavarësisë e Kosovës. Pra, studiusit janë të shumë që janë angazhuar, te ka lënë shifrën bi 20 studius,